Në vitin 2017, në këtë segment, nisi puna për ndërtimin e një projekti me vlerë, e rrugës që lidh Shkodrën me Velipojën. Projekti duhet të kishte përfunduar në dhjetor të vitit 2018, por ka mbetur pezull për shkak të përplasjes për shpronësimet e 100 familjeve. Ata nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga autoritetet, ndaj janë detyruar që të mos lejojnë fadromat të vazhdojnë punimet. Këtë të njëjtë, 3 vjet nga projekti, banorët e Bërdicës, pronat e të cilëve preken nga ndërtimi i rrugës, u njoftuan nga bashkia se dokumentacioni ishte finalizuar, por në bank nuk kanë mundur të kryejnë asnjë veprim. Por kam dalë se kam një problem. Më kanë marrë tokën, edhe më kanë thonë me shku me marrë lekë. Shkaj me marrë lekë tunë, vjenë mëset muset, nuk e keset emrin tisit, se ashtë tokë a thetë në emrin babës tanë. Baba më ka dohet është 30 vjetë, ka dekë baba, me shku me marrë lekë. Shkojnë dherë të banka, si mas ozimeve që nga ka dhonë bashkia, të paracitën me i fjallë të kryin, të definojnë, të marrin fund veprimet, dhe nuk arrin me marrë asë një lekjo thojnë, nuk ka gjanë për ju. Kjo nga ka indi një pa mas. Në listën e bërë publike, shpronësimin e përfitojnë 85 familje. Banorët nuk të rriqen, pa marrë të që ju takon. Me qeveri nuk mund të luftoj, si qeveri janë qeverive, dhe unë dhe në pikën e vëndit, unë nuk e lëshetën për pavanë parët. Ne kene vendos me e bloku këtë rrugë dhe zdo t'i lejoj mo, sepse u mërzit me këtë punë. Rej njeni, rej tjeti, përfundimisht nuk banë kosi ma uj, edhe sepse bëhat i holë shumë e s'ka vlerë për ne. Konflikti për shpronësimet, pritet e zvarrisë edhe më tepër punimet në aksin Shkodër Velipoj, e përpasoj rruga nuk do të jetë gati edhe këtë sezon turistik.